Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në Guzhinë me zonjën Valbuna. Sot kam zgjedhur recetën e mirëpritur për gjatë gjithë vitit, pra baklavaja. Është një recetë tradicionale që pothuajse të gjitha krahinat e Shqipërisë e gatuajnë në mënyrë perfekte dhe mezi presin vitin e ri dhe Krishtlindjet për ta bërë gati. Edhe unë kam menduar këtë recetë dhe kam vendosur ta gatuaj disa ditë përpara në mënyrë që edhe ta heqin si recetë, sepse është pak recetë e ngarkuar, njëkohësisht edhe të thithin shërbetin dhe të bëhet shumë e shijshme kur të vinë momenti e servirjes. Për përgatitjen e recetës time duhen 1 kg e 400 gram miell, 1 kg gjalp, 500 gram orra, edhe nëse i hedhim më shumë orrat nuk i prishin punë, por ne kemi zgjedhur 500 gram. 1 majë luge krip, 10 kokra vezë, 200 gram kos, 200 ml qumsh, 200 ml vaj, 2 lugë sheqer, edhe 2 pako pluhur pjekje, edhe një seshten se na duhet për të çuar petat. Në fillim marrim miellin. Ka disa modele që ka disa metoda për bërjen e brumit, por unë gjithmonë e bëj kështu dhe prandaj e bëj edhe sot, nuk po ndryshoj nga tradita ime. E hapi miellin siç më shikoni mua, kështu, sepse këtu do të hedhim vezët edhe përbërësit që duhen për brumin e baklavës. Pra, hedhim kosin, nuk ka problem cilin përbërës e hedh përpara, nuk prish punë fare, hedhim qumshtin, hedhim sheqirin, hedhim vajin, tani do t'i thyejmë vezët, por do të kemi kujdes, sepse vetëm 3 vezë do t'i thejmë të plota, kurse të tjera do t'i thejmë vetëm të kuq të vezë, pra. Kurse të tjera do të hedhim vetëm kuqin e vezës. Prandaj do t'i thejmë me kujdes. Do t'ja heqim të bardhit, pra me kujdes. Dhe do t'i hedhim një nga një kështu. Kështu do të veprojmë për të gjitha vezët. Tani hedhim 1 majë luge krip, pra. Hedhim edhe 2 pluhurat e pjekjes, pra që përdoren edhe për gërësirat. Tani do vazhdojmë avash ta bëjmë brumin e baklavas. Pra do shkojmë duke marrë miellin avash në mënyrë që mos na prishet rrethi, pra. Në këtë moment nuk keni pse të lodhi ta bëni prap me pirun, por do ta bëni me dorë, sepse edhe bëhet më lehtë, edhe ngjishet më mirë. Siç ju kam thënë edhe në recetat e tjera, mielli me majat e gishtave do të ngjishet pas brumit. Pra, tani e vendosim tek tavolina e gatimit, sepse kemi më kollaj ta ngjeshim brumin. Hedhim pak miell dhe nxjerrim brumin edhe vazhdojmë edhe ngjeshim. Pra e bëm brumin, e ndam në 6 pjesë të barabarta,
do të kemi parasysh se çdo pjesë e këtij brumi do të nxjerrin 15 kuleç. Kuleç dhe do të jenë masia 1 kukurore mesatare. Vazhdojmë nga puna. I ndojmë një herë në pjesë të barabarta dhe më mbrapa i bëjmë në formë kolaçi, pra. Vazhdojmë nga puna, tepsinë e kemi lyer me vaj, në mënyrë që mos na ngjiten kuleçet, dhe në këtë mënyrë pa ngjesh me miell fare, por siç më shikoni mua, do ta ngjesh në kuleçën dhe do ta vendosni tek tepsia që e kemi bërë gati. Dhe kështu veprojmë për të gjithë sasinë e brumit, pra. Ja, pra. Edhe kuleçët e shikoni sa vegjël janë. Tani do t'i lyj me pak vaj sipër, në mënyrë që mos të vendosin kurre, po të rrinë të butë siç janë. Nuk ka problem edhe nëse na bie qesja sipër kuleçëve, pra mos e keni merak fare. Dhe i lam brumin të pushoj për 25 minuta deri në 30 minuta, pra mbar nga ambienti. Tani koha e kuleçëve është fiks, pra ka ardhur momenti që t'i hapim petet. Para se të hapim petet, do ta vendosim gjalpin në zjarr, ta shkrim, pra. E kemi takuar stufën, e kemi vendosur gjalpin dhe po shkrim për mrekulli. Kemi bërë gati një pjatë ku do të hedhim nisë shten, sepse petet do t'i çojmë me nisë shten. Orrat i kemi shtypur, nuk i kemi shtyp fort, pra, sepse duam që të dallohet orra, kështu siç i kam bërë, do t'i bëni edhe ju, dhe do t'ja shtojmë 2 grushta të mëdha sheqer. Do t'ja hedhim 2 grushta kështu. Pra, 2 grushta sheqeri do t'i përzim dhe kështu siç janë bëra gati, do t'i hidhen te baklava. Pra, vazhdojmë me gjithë kuleçët, pra. Do të vazhdojmë, ja kuleçët janë shumë të vegjël. Ja, pra, i çojmë të gjithë në këtë masë. Pra, kemi bërë 10 petë në këtë masi. Tani do të hedhim nisë shte dhe do ta vendosim njëra sipër tjetrës. Pra, i bëm 10 petë e para, i vendosim kështu. Dhe vazhdojmë me 10 petë të tjera. Pra, të dashur miq, ja dhe gjalpi është shkrirë. Shumë mirë. Tani do ta lëm të ftohet. Kemi njumur edhe 10 petet e tjera dhe i bashkojmë me pjesën tjetër të peteve. Dhe vazhdojmë ta hapim petën. Ja, pra, dhe peta e parë ka përfunduar, është hap fiks. E kemi tek shkopi dhe në këtë moment do të bëjmë hedhjen e një gote të vogël vaj, do ta përzim me gjalp sepse e thith më mirë shërbetin dhe nuk ngurtësohet. Hedhim një sasi gjalpi, pra. Dhe vendosim petën. Para se ta vendosim, do ta shkunim pak.
në mënyrë që mos ta marrim sasinë e niseshtes. Pra mos harrojmë janë 20 petë njëra me tjetrën, por kur të piqet të gjitha kanë për të ndërë një dhe nga një, siç e shikoni. E kemi shtrirë petën siç më shikoni në gjitha cipat e tepsisë. Tani do ta njohim me pak gjalp. Dhe kështu vazhdojmë edhe procesin tjetër. Ne fillim e hapim me miell. I vendosim të gjitha petët dhe vazhdojmë ta të hollojmë, pra e shikoni të gjitha petët janë të shputa një nga një. Pra kemi hedhur bërë edhe pitën e dytë dhe me kujdes e vendosim tek tepsia. Pra kemi bërë 2 petë, do të hedhim arrat, do hedhim edhe 2 petë tjera, do hedhim rëndin e dytë të arrave. Pra ata pe e njohmi pak pra, dhe sasinë e gjarpi që ngilet, do t'ja hedhim të gjithë. Dhe hedhni gjysmën e arrave në këtë rënd dhe gjysmën në rëndin tjetër. Tani është pjeta e fundit, pra. Me cepin e thikës, do ta mbyllim kështu, në mënyrë që edhe arrat mos të takojnë tek tepsia, të digjen. Tani procesi tjetër është procesi prerjes së baklavës. Prerjen e baklavës do ta bëjmë sipas dëshirës dhe presim pra. E kemi mbaruar edhe procesin e prerjes. Tani do të bëjmë hedhjen e gjalpit, sepse kemi thënë baklavaja e do patjetër një sasi gjalpi të konsiderueshëm. Ja, pra dhe receta që kishim përgatitur për sot, tani sa ka përfunduar. Baklavaja është e gatshme për të futur në furrë në temperaturën 200 gradë për 30 minutat e para, derisa ta marrë ngjyrën e kuqërrent, jo tamam të pikës së fundit. Dhe pas 30 minutash do ta vendosim letën aluminit dhe do ta lëmë për 2 orë e gjysmë në temperaturë 150 gradë që të piqet avash avash. Pra, është pjekur, pjetë janë dorë siç e shikoni të gjitha një nga një. Tani do të bëjmë shërbetin. Për përgatitjen e shërbetit të baklavës, kemi marrë 3 kg sheqer, 1 limon dhe 2 litra ujë që kemi vendosur tek zjarri për të zier. Baklavaja nuk është e ftohtë, është në temperaturën e ambientit, pra. Dhe pa u ftoftë tamam mirë, do të bëjmë hedhjen e shërbetit. Ujit po valon, tani bëjmë hedhjen e sheqerit. Dhe lëm të zinë për 5-10 minuta sa të troshet pak shërbeti. Ja, pra dhe sheqeri është shkri dhe siç e shikoni ka marrë një ngjyrë pak si të kuqërrem, sepse nuk e kemi përzirë fare sheqerin, pe e kemi lënë të shkrit avash avash dhe ka marrë atë ngjyrën e karamelit. Në këtë moment pra ka 5 minuta që ka marrë val dhe kemi lënë derisa është trash pak, pra siç e shikoni. Dhe tani në këtë moment do t'ja hedhim limonin, do t'a shtrydhim limonin si gjithmonë. E kullojmë në mënyrë që mos na e bjerë bërthonza.
Do t'ja hedhim shërbetin baklavas. Do të bëjmë hedhjen e shërbetit në gjithë sipërfaqen e baklavës dhe do të kemi parasysh se baklava nuk është e ftoftë komplet. E ka temperaturën e ambientit pra. Ja pra sa mbaruam recetën simbolike të festave të Krishtlindjes dhe Vitit të Ri, por jo vetëm. Duke ju falenderuar shumë, mos harroni të ndjekni recetën time, sepse do të mbeteni të kënaqur. Do të gatuni një baklav që do t'ju shkrihet në gojë për shumë pak kohë dhe shumë e shijshme. Ju falenderoj shumë, kalofshi një ditë sa më të bukur, ju përshëndes dhe mos harroni të bëni subscribe. Shihemi së shpejti në videon e radhës. Dhe gëzuar festat, ju bëft mirë baklavaja.